Kam nevoj për pushime. Kam nevoj shumë keq për pushime. Ora e qoftë, më flet në shtëpi, mos më dal nga shtëpia. Marrje. Kam nevoj për tre lloje pushimesh. Kam nevoj për pushime vetëm me mamin, që jemi vetëm unë dhe Rita. Kam nevoj për pushime që jam vetëm unë me shoqet e mia. Dhe kam nevoj për atë lloj pushimi që jam vetëm unë, vetëm me veten time.